Afati i fundit për mbledhjen e nënshkrimeve për kandidaturat e pavarura për kryetar dhe këshilltar për zgjedhjet vendore të caktuara për më 17 tetor, përfundon sot në mesnat. Për këto zgjedhje ka interesim të madh për mbledhjen e nënshkrimeve për kandidaturat e pavarura për disa komuna, përfshirë qytetin e Shkupit. Deri tash janë mbledhur në nënshkrime për 18 kandidatë pavarur për kryetar bashkie dhe procedura vazhdon për 15 kandidatë të tjerë. Në zyrat rajonale dhe zyrat e KSZ-s në nënshkrimet e nevojshme u mblodhën nga 38 grupe të pavarura zgjedhësish për listat e këshilltarve dhe 26 janë në progres. Zyra qendrore dhe zyrat rajonale të KSZ-s do të jenë të hapura sot deri në mesnat, kur skadon afati ligjor për mbledhjen e nënshkrimeve. Ndërkohë partitë më të mëdha maqedonase po vazhdojnë që të mbështesin disa kandidat të pavarur në zona të rëndësishme zgjedhore. VMR-ja nuk kanë tjerë kandidat për postin më të rëndësishëm në nivelin lokal, kryetarin e qytetit të Shkupit. Partia e drejtuar nga Christian Miskoski ka vendosur që të mbështesë kandidatin e pavarur Daniela Arsovska. Kjo kandidate tashmë ka siguruar edhe mbështetjen e partive opozitare shqiptare, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Në anën tjetër, LSDM-ja, e cila në këto zgjedhje do të mbështesë disa kandidat të BDI-s, përballet me një sfidë serioze në komunën e Kumanovës, ku kryetari aktual Maksim Dimitrievski ka njoftuar se do të garoj si i pavarur, pasi ka pasur mos pajtime të mëdha me partinë e Zoran Zaevit.